është një kohësisht edhe kryetari komunës së Gjakovës, aty ku edhe pritej të mbahej mbledhja e dy qeverive. Ardian, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, Ardian. Përshëndetje, më dëgjoni? Më dëgjon? Po, unë juve ju dëgjoj. Ardiani nuk më dëgjon? Po, ju dëgjoj, po duket ju nuk më dëgjoj. Dëgjojmë tani? Po, besoj që po. A më dëgjoni ju mua? Po, tani ju dëgjoj, tani ju dëgjoj. Atëherë, Ardian, të filloj me njëherë me këtë ngjarje, incident kaq të rëndë që ka ndodhur. Tre policë të Kosovës rëmbehen brenda territorit të Kosovës. Çfarë po ndodh atje? Është jashtëzakonisht shqetësuese. Për vite, Kosova është provokuar në presin kufitar nga forcat ndryshme ose element ndryshme në servis, mirë po kjo është më shqetësuese se tjerat. Për momentin nuk kemi ndonjë informacion tjetër të detajuar, mirë po është me vërtet situatë shqetësuese, po besojmë që diçka do ndodhë që të mos përshkallëzohet dhe mëtej situata në veri. E kuptoj. Kemi reagime në fakt edhe nga kryeministri e patëm para pak minutash, edhe nga ministri i brendshëm dhe sigurisht policia e Kosovës dhe ajo që i bashkon të tre qëndrimet është kërkesa që të ketë një reagim të menjëhershëm të bashkësisë ndërkombëtare. Duke pasur parasysh që marrëdhëniet me zotit Kurti dhe qeverisë së tij me bashkësinë ndërkombëtare kanë arritur në një pikë goxha delikate dhe të vështirë, çfarë mund të bëhet tani? Ose më saktë për ta ribër pyetjen, çfarë mund të bëni ju si opozitë? Shikoni, në aspektin administrativ dhe politik, opozita e bën rolin e opozitës, ne nuk mund të marrim vendime, mirë po për një kohë të gjatë, jemi duke të rrequr vërejtjen për qeverin Kurti, që veprimet e njëanshme në veriun e Kosovës nuk janë zgjidhje. Dhe me siguri se njerëzit me sens normal e kanë kuptu që situata në veri mund të qetësohet dhe mund të vihet në rregull, po them ashtu, vetëm në bashkëpunim me partnerët tonë ndërkombëtarë që janë këtu, me forcat e KFOR-it, edhe me gjithë tjerë. Për një kohë gjatë qeveria Kurti ka pretenduar se mund të bëjë gjithçka vetë, ndërsa sot i dëgjojmë duke e thirrë bashkinë ndërkombëtare që të reagojë. Tani ne besojmë që bashkia ndërkombëtare duhet të reagojë, mirë po për me evitu këto situata të këtila dhe në të ardhmen, ky bashkëpunim edhe ky reagim duhet të jetë permanent, jo vetëm në momente kur qeveria ndihet e pafuqishme me bëjë diçka. E kuptoj. Ndërkohë, Bashkimi Evropian njoftoi sot masat e para kundër jo vetëm thjesht qeverisë dhe zotit Kurti, por edhe kundër Kosovës sepse ka aty masa financiare që prekin drejt për së drejt Kosovën. Si e gjykoni? Gjani, është para vetëm pak kohë ka qenë e pa imagjinueshme, po them edhe njëherë e pa imagjinueshme, që partnerët tonë kryesorë ndërkombëtar të përmendin masa ose sankcione kundër Kosovës. Kjo është një ditë shumë e keqe për Kosovën, është një javë shumë e keqe për Kosovën, dhe përgjegjësinë kryesore, absolute, e mban qeveria Kurti. Qytetarët e Kosovës duhen me kuptu që nuk meritojnë qeveri e cila e sill në këtë gjendje, jo vetëm që të vendosen sankcionet ose masat, po edhe vetëm të përmenden ato. Po mendoj që Kosova ka hyrë në një situatë jashtëzakonisht të keqe. Jemi në pozicionin më të keq të mundshëm diplomatik, në pozicionin më të keq të mundshëm politik brenda për brenda dhe në pozicionin më të keq të sigurisë. Po mendoj që prej qershorit vitit 1999. Është absolutisht e pafalshme, është për keqardhje, është thyese për gjithë ne me ardhmë pozitë që Unioni Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës të vendosin sankcione ndaj Kosovës. Mendoj se kjo qeveri i ka shpenzu të gjitha kartat që i ka pas, e ka te kalu çdo normë normale në qeveri që në Kosovë. Është dhimshme me po vendin tonë në këtë gjendje, shumë e dhimshme. E kuptoj. Ardian, edhe një pyetje. Në qytetin tuaj, ku ju jeni kryetar komune, pritej që të kishte një diçka shumë të rëndësishme sot, në një ceremoni ku do të ishin qeveritë e Shqipërisë dhe Kosovës, do të nënshkrueshin një numër marrëveshjes, por si duket, nuk u bë dot, pati një, në fakt një kërkesë të kryeministrit të Shqipërisë që takimi të mbahej në një format të ngushtë, dy kryeministra, dy ministrat e jashtëm dhe dy ministrat e mbrojtjes, që është totalisht e kuptueshme në situatën e krizës aktuale, u refuzua kjo gjë nga zoti Kurti. Si e gjykoni ju këtë që ndodhi në lidhje me marrëdhënien Shqipëri-Kosovë?
Pa tjetër, si kryetori i Gjakovës, më vjen keq që nuk është mbajtur kjo mbledhje. Shpresoj që në të ardhmen dy qeveri, qeveria Shqipërisë dhe Kosovës, do të vendosin që ta mbajnë një takim tjetër në Gjakovë, do të gjenden ndonjë datë, besoj, në të ardhmen. Mirë po, më duhet t'ju them që ka qenë mos e evidente që nuk ka pasur atmosferë në Kosovë, sidomos për mbajtjen e një takimi mes dy qeverive, i cili ka karakter shumë ceremonial, ka karakter të një bashkëpunimi të thellë, një vllazërie. Ka mungu atmosfera, drejtën t'ju them. Unë e kom dëgju kryeministrin Rama, besoj që ka qenë i sakt, unë e kom kuptu sakt ato që i ka thonë, po besoj që ka qenë ndesh me gjetë mënyra për me komuniku më tepër edhe nga ana e Kosovës, edhe nga ana e Shqipërisë. Si do qoftë, po du me rumullaksu, nuk jo ndihë mirë që nuk është mbajtë kjo takim, por më duhet me thonë që ka pas pak atmosferë politike dhe diplomatike për mbajtjen e ti. Po mendoj që gjithë duhet me u angazhu, gjithë njerëz që jetojnë në Kosovën, edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë, me gjithë rrugë edhe me dalë prej këti qorsokaku në cilin jemi futur. Seriozisht është e dhimshme, ne jemi shumë të shqetsum, në Aleancë jemi shumë të shqetsum, po besoj që edhe një pjesë e madhe e qytetarëve të Kosovës janë seriozisht të shqetsum me gjendjen në cilin kemi mri, edhe njëherë po ju them, krye kput fajet janë të qeverisë së Kosovës, pse kemi mri në këtë izolim i cili edhe njëherë po them, kur as në ëndrat më të trishta nuk kishim mund me paramendu që do të vijim këtë gjendje. E kuptoj. Ardian, të falenderoj shumë që ishe me ne në Balkan Update. E di që ju jeni në një mbledhje të kryesisë dhe ju penguan pak, por është me rëndësi që të thuhen këto gjëra për opinionin, për audiencën, që njerëzit të dëgjojnë edhe një shpjegim ndryshe nga ai që shohin shumë shpesh që vjen nga autoritetet apo në rrjetet sociale. Falenderit shumë. Faleminderit për jush, gjithat mirat. Edhe juve.